Në pun ishte dhe një policë e rajonit Prizrenit kur u lëndua. Ngjarja ndodhi gjatë përleshjes mes organeve të rendit dhe tifozëve kur po zhvillohej ndeshja basketbollistike në mes të bashkimit nga Prizreni dhe skuadrës Pejane. Ishin të bindur se ekipi i tyre do të fitojë kundër Pejës. Bile këtë besim arpazhjek të Prizrenit e shprehen edhe nëpër rrugët e qytetit para fillimit të ndeshjes. Po në parket, idhujt e tyre nuk po aplëconin dëshirat. Reaguan duke ndezur mjetet piroteknike, për këtë reagim u detyruan ta braktisin sallën. Tifozët e bashkimit mlefin e tyre e zbrazën në policinë pas ndeshjes. Të dielën pas përfundimit të ndeshjes ndërmjet bashkimit dhe PES që zhvillua pikërisht në palestrën Sezai Suroi këtu në Prizren, është lënduar një police pas konfrontimit të tifozëve arpagjekët me policinë e Kosovës. Në këtë përleshje pati edhe të lënduar. Një grup të quajmë tifoz, të ashtu quajtur arpagjikët, kanë prishur edhe qetësin publike dhe janë konfrontuar policisë duke gjuajtur me objektet forta, me gure dhe copat betonit.
Ata që u konfrontuan me organet e rendit, tashmë janë të njohur. Këta të fundit paralajmërojnë aksion. Parafërsisht kemi njohuri, mirë po ende jemi në fazën e hartimit të planit, i cili do të na çojë edhe deri te arrestimit, themi kështu, i të gjithë atyre të cilët kanë qenë të involvuar në këtë rast. Në këtë incident u dëmtuan edhe dy vetura të policisë dhe dy të tjera civile.